Në komunikim të drejtë për drejtë kam profesor Dr. Fadil Qitakun, profesor i leadershipit dhe inteligjencës emocionale në Akademinë e Shkencave të Leadershipit në Zvicër. Profesor, mirëmëngjes, faleminderit që jeni me na. Mirëmëngjes zotri Isa, faleminderit për ftesën. Çfarë po nxjerr në pa nga sistemet shëndetësore pandemia me koronavirusin, kur po thuhet se virusi i kapi të gjithë në befasi? Ashtu është zotri Isa, ne mund të themi me plot fjalën se jemi në një krizë, domethënë globale të shëndetësisë, të leadershipit, të politikës, por natyrisht edhe të asaj të ekonomisë. Natyrisht që vendet, shtetet e ndryshme nuk ishin të përgatitura për këtë sfidë aq të madhe. Me sa u duk edhe leadershipi, po shifet qartë, leadershipi politik ishte natyrisht i befasuar, jo edhe i përgatitur dhe thome këtë qardhje, sepse si që cekët unë jam ekspert i fushës e shkencës të leadershipit, por disa edhe i neglizhuan këtë, si të themi, këtë sfidë që erdhin nga ky virus. Zoti Qitaku, çfarë po vije të re në vendet me ekonomi dhe kapacitetet si puna e Shqipërisë apo vendeve të rajonit që kanë një zhvillim të ngjashëm me njëra tjetrën? Ashtu është. Ky virus na ka sfiduar edhe vendet më të zhvilluara të botës. Zvicrës për shembull i kushton dikun 4 miliard në një javë humbje, por mos flasim për domthonë Zvicra si shteti më i fortë ekonomikisht në botë, them kështu. Pastaj Amerika brenda një javë dikun 17 milion të papunë. E mos flasim për vendet e varfëra fatkeqësisht si vendet am Shqipëria dhe Kosova që do ketë një impakt natyrisht edhe me të thellësisë sa këto vendet e zhvilluara. Por më rëndësi është që kjo domethënë që liderët politik, por jo edhe vetëm liderët politik, po këta kanë domethënë një fuqi që t'i mbledhin ekspertet. Më rëndësi është që t'i mbledhin ekspertet nga ana e ekonomisë, ekspertet natyrisht nga ana e shëndetësisë, ekspertet e shoqërive civile, sepse kjo do jetë një sfidë jashtëzakonisht e madhe dhe ne çdo herë duhet që ti shiqojmë tani, do të thotë edhe në të ardhmen pasojat. Ne momentalisht jemi duke u sfiduar se si të mbrojmë jeta njerëzish, ajo është qendrore, por krahas kësaj është më rëndësi politikat e mirëfillta, duhet që ti involvojnë ekspertet të ndryshëm të vendit, është më rëndësi edhe të diasporës, sepse Shqipëria dhe Kosova, por edhe vise tjera shqiptare kanë domethënë ekspert jashtëzakonisht të aftë që t'ju ndihmojnë vendeve am që ta bëjmë domethënë një zgjidhje sa më të mirë që të na dhimbë sa më pak, sepse ne do kemi humbje, tërë bota do ketë humbje edhe viset shqiptare, por këtu duhet një leadership i denjë që jo dikush thotë unë dhe vetëm unë, por ne presim nga politikbërësit të Shqipërisë dhe të Kosovës, por edhe të tërë botës që të unifikohen, të marrin ekspertet të cilët janë të specializuar të atyre fushave që përmenda dhe të gjejnë zgjidhjet sa më të mira të mundshme. Po futem në një temë pak më teknike që i takon më shumë shëndetësisë, strategjia e testimit. A është vërtet thelbësore, profesor, përse ka padur debat rreth saj? Është thelbësore, nëse shiqojmë Gjermaninë tani, krahasuar me vendet e tjera si Francën, Italinë, por edhe Zvicrën, themi kështu, shumë më pak ka pasur pasoja, domethënë se marrë masën e popullatës së tyre, se Gjermania ka dikon 80 milion, por është duke ju falendëruar që kanë bërë testime më shumë se sa Italia, se Zvicra, se Franca, dhe nëse shohim këtë proporcionalitet, Gjermania është duke psuar mas paku. Edhe Austria domethënë ka ndjek një politik të tillë, kështu që këto testimet është natyrisht me rëndësi nëse besim ka ona e mjekësisë, por edhe disiplina, do të thotë që njerëzit janë të ndëgjueshëm se çfarë thon departamentet e shëndetësisë. Unë kam përcjellur dhatur Shqipërisë janë të jashtëzakonshëm kolegët nga Shqipëria, mjekët, virusologët. Domethënë ata janë, nuk është politika, unë s'dua të flas kundër politikës, por ne duhet që ekspertet, domethënë të na udhëzojnë, ekspertet e shëndetësisë për atë, ekspertet e ekonomisë për atë tjetrën, ekspertet e shoqatave civile për tjerat. Për shembull, ne dim që njerëzit me aftësi të kufizuara si në Shqipëri, si në Kosovë do psojnë më shumti dhe ata deri tani janë fatkeqësisht anashkaluar.
Ndërkohë, Organizata Botërore e Shëndetësisë duket se është në mos më i angazhuari, po një ndër institucionet ndërkombëtare më të angazhuara për shkak të situatës. Megjithatë, ndaj këtij institucioni së fundmi ka patur kritika shumë të ashpra. Japim këtu shembullin e presidentit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili praktikisht ndërpreu fondet me argumentin se OBSH nuk paralajmëroi siç duhej vendet që rrezikonin prekjen. Po tani unë nëse më pyet si shkencëtari i shkencave të leadershipit, unë shoh këtu edhe nga shumë politik berës fatkeqësisht që mundohen që t'ia hudhin fajin dikujt tjetër. Ne nuk do të thojmë që edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë ka pas neglizhenca, ka një administrat, si të them kështu, edhe aty shtyhen kush po është më i pari, më i miri ku ta diun. Ne prap duhet të besojmë ekspertëve sepse Organizata e Kombeve të Bashkuara, Organizata e Shëndetësisë botërore, do të thotë ka ekspertë të mirë, por natyrisht që ne kemi pritur edhe më shumë nga ata, do të thotë ne duhet jemi vetë kritik, unë vi nga pedagogjia e mjekësisë, po ne duhet jemi vetë kritik natyrisht, por duhet shiquar edhe këta, domethënë liderët politik e kanë fajin e tyre, nuk mund t'ia hudhin dikujt tjetër, Trumpi vetë natyrisht e dinte, domethënë nëse politika i injoron shkencëtarët, aty është problemi më i madh, domethënë në politikën botërore në përgjithësi, ne duhet që ekspertëve t'ju besojmë në domenet e tyre, në fushat e tyre, dhe ata ta bëjnë dhe të na udhëzojnë, domethënë me udhëzimet më të mira, domethënë që i din shkenca deri me tani. Pra, nuk do të thotë që Organizata e Shëndetësisë Botërore nuk i ka fajet e veta, por politik berësit janë ata që domethënë kanë besoj edhe më shumë faj se sa kjo Organizata e Shëndetësisë. A keni ju një parashikim se kur do t'jetë fundi kësaj pandemie dhe diçka tjetër, po na artikulohet shpesh javët e fundit që do të kemi pasi COVID-19 t'jetë kapur në kontroll, do të kemi një realitet të ri. Çfarë është ky realitet i ri? Po tani të pyetja juaj e parë është ne nuk e dim, do të thotë ne duhet i pyesim, si thash, virusologët, njerëz që merren me pandemi, domethënë që të specializuar, do të mund ta bënë një probabilitet, një shikim shumë më të mirë se sa, domethënë me të saktë se sa unë. Të pyetja e dytë është që natyrisht që do kemi një pasojë jashtëzakonisht të madhe, do të thotë nga ana ekonomike, dhe këtu na duhet neve që të kemi një si thashëm, po një unifitet. Tani duhet opozita të unifikohen. Leadership do thotë ne t'i shërbojmë popullit. Këto nocionet fatkeqësisht si në botën perëndimore, por jashtëzakonisht të veçuar edhe në shtetet ballkanike nuk merren domethënë shumë seriozisht. Ne presim nga liderët e denj që të na mbrojnë domethënë në situata kriza siç është tani, e jo të shkojnë tani për shembull ta shtresojnë popullin edhe më shumë, sepse unë përfaqësoj këtë leadershipin domethënë të neuroshkencës dhe të bëhet ne jemi në një krizë, do të thotë në frikë çdo njeri nga ne, pra nga liderët e denj ne presim që të bashkohen dhe të mundohen që këtë frikë si nga ana emocionale, si nga ana financiare, si nga ana shëndetësore që të mundohen sa më shumë ta zbusin këtë. Pra ne të pyetja juaj është do të presim një krizë ekonomike që nuk dua tani ta hiperbolizoj këtë frikë sepse unë mundohem ta zbus frikën, por këtë duhet ta shohim si realitet dhe ne liderët e mirë duhet që t'i bëjmë planet për të ardhmen. Ne kemi filluar si Akademia e Shkencave të Leadershipit në Zvicër, jo që kemi filluar, por kjo është edhe puna jonë që të bëjmë këshillat të politik berësit, ata të ekonomisë, të shëndetësisë e tjera, që kjo krizë domethënë të zbutet sa më shumë. Kemi filluar me ligjërata në gjuhën shqipe, është më rëndësi pasi po flas shqip tani në emisionin tuaj. Jemi me hetem Ramadanin për shembull duke bërë disa ligjërata live falas. Në javën e ardhshme të shtunën do e bëjmë leadershipi dhe inovacioni. Do të thotë edhe në këtë krizë kokat e mençura duhet të jenë inovative që të zbusim këtë krizë sa më shumë. Ndaj ne jemi duke në dispozicion edhe me të tjerë, do të thotë që t'ju ndihmojmë edhe vendeve në Shqipërinë e Kosovë, me gjithë këtë përvojë që kemi, të bazuar totalisht në të dhënat më të reja të shkencës dhe të neuroleadershipit, të neuroshkencës, sepse na duhet një qasje tjetër, reflektim tjetër, dhe na duhet të kemi një trut të qetë që të mund të bi, domethënë edhe gjëra kreative që patjetër na duhet ta zbusim pastaj atë krizën ekonomike. Edhe diçka të fundit, profesor Çitaku, nga përditësimet shkencore që
ju keni, a duhet kemi shpresë se bota do të gjejë paqen sa afër vaksinës jemi? Ka informacione që laboratorët më prestigjioz dhe modern të botës janë ngarë për ta krijuar dhe për ta nxjerrë në popullat ata. Ato janë zotëri Isa janë duke punuar natyrisht edhe do kenë edhe përfitimet e tyre pjesa e farmacisë, por në ndërkohë për neve është më rëndësi do të thotë edhe kjo përgjegjësia sociale çdo individit nga ne që t'ju përmbahemi këtyre këshillave nga institutet shëndetësore. Dhe edhe një herë po e përsëris është obligative, domethënë është një gjest obligativ kushtetues nga çdo politik berës, por edhe përgjegjësi sociale, sepse ti nuk do t'jesh kur lider i mirë nëse nuk ke një përgjegjësi sociale ndaj atyre që ti udhëheq, që të kemi sa më pak viktima në radhë të parë, domethënë humbje jetash tani, por edhe ne si individ duhet të jemi të përgjegjshëm dhe t'ju përfillemi të gjitha këtyre informacioneve që na i dhanë do të thotë dhe na apelojnë këta ekspertët nga shëndetësia. Ka edhe në lidhje me këtë që ju po flisni, profesor, ka për shembull shqetësime janë ngritur në vendet ndryshme të botës se lider autoritar po shfrytëzojnë situatën për pozitat e tyre, pra për të ngulur këmbët edhe më fort. A qëndron kjo, është e vërtet? Po, fatkeqësisht, zotri Isa, po e shohim nëse morëm prej Trumpit drejt atje, po tash nëse vim edhe të vendi më i varfër në Evropë, Kosova, Shqipëria nuk qëndron më mirë fare. Fatkeqësisht po, dhe domethënë tani unë si ekspert i fushës së leadershipit, unë them që liderat duhet të tregohen edhe në kohët e vështira. Nëse shiqojmë tani ajo zonja e Zelandës të re, do të thotë se si ajo komunikon me popullin dhe mundohet që t'ja zbret frikën, ajo është një lider. Do të thotë, jo t'ja lëm fajin dikujt tjetër të këtij akti. Këtu nuk prish punë kush e merr flamurin. Si thash, ata politik berësit unë nuk do t'i ofendoj absolutisht jo, sepse kam domethënë bëj edhe këshilla të lider që janë censor, por është më rëndësi që këta të reflektojnë, sepse këto gabime ne nuk do ja falem, do të thotë populli nuk do ja fal kurrë. Domethënë ata do kenë kohë të garojnë, por tani duhet një unifikim. Të pyetja juve fatkeqësisht po, por ata që bën një gjë të tillë, ata nuk janë lider kompetent. Ata kanë një pozitë, ti mund ta kesh një pozitë, por nuk je lider kompetent. Në Akademinë e Shkencave të Leadershipit në Zvicër ne flasim për lider kompetent dhe ju ndihmojmë atyre të bëjnë me evidencat me të reja shkencore. Pra këta duhet me të vërtetë të kanë kujdes, sepse t'ja lësh dikujt tjetër fajin, ai nuk është leadership. Ti duhesh, domethënë, ta përsëris edhe një herë që ti bashkosh pozitën ku ta dijon të gjithë ekspertët. Ne nga diaspora jemi të gatshëm, dua ta falenderoj këtu Federatën e Mjekëve të Evropës me ato zonjat Meta, Aurora dhe Elona që janë duke bërë në krye me to një punë jashtëzakonisht të madhe, ku janë duke bërë këshilla falas për shembull për të gjithë online dhe kjo na duhet neve, do të thotë që ne nuk kemi marrë ndonjë të drejtën, për shembull si akademi ndonjë thirrje nga qeveria shqiptare ose e Kosovës, por në ndërkohë jemi duke bërë këshilla me, domethënë, me njerëz të Amerikës, të Evropës e kështu me radhë. Do të thotë resorset janë këtu, zotri Isa, dhe padeshur që unë bëj marketing për neve, ne dojmë të ndihmojmë natyrisht edhe kombit am. Për atë edhe me profesorët e Ramadanin jam duke bërë këshilla falas me njerëz, por ka edhe tjerë nga politika ku kem zotri Bahri Troja, që është për shembull njëri shumë i afërt i këtij kancelarit Kuntz të Austrisë, që po e menaxhon situatën shumë mirë, një djalësh i ri, por është duke menaxhuar shumë mirë ky zotri Kunci. Pastaj ka Mavli Dervishin nga Suedia, shumë tjerë mos ti përmendi, domethënë njerëz nga politika që të ndihmojnë. Po. Profesor Fadil Çitaku, unë ju falenderoj për këto minuta dhe bisedën që zhvilluam. Ju falemderit juve, zotri Isa, gjithë mirat juve dhe tërë kombit shqiptar, por dhe tërë njerëzimit që të kalojmë këtë krizë sa ma lehtë. Ju falemderit.